Përshëndetje drejtoresh. Përshëndetje. Jam Arben Ahmeti drejt për drejt nga Kanal 10. Shpresoj që nuk po ju pengoj fillimisht. Jo, dola pi takimin se poshtë sa kemi Faleminderit shumë, faleminderit shumë për konsideratën. Mirë, jemi drejt për drejt nga me pamje nga shkolla në Lubisht Vitis. Atje që nga në dy klasë të cilat për shkak të dëmtimit të qatis, por rjedhui brenda, besoj që jeni të informuar dhe ka myk. Ka ndonjë mundësi, ka kompani kontraktuar që mund ndërhyjë gjërat? Jo, jam me një ftuar nga drejtori i shkollës, miku është paraqitur jo vetëm në shkollë të Lëvizhës, po është paraqitur edhe në Kopsht edhe në disa shkolla tjera pas sezonës së dimrit. Për arsye se siç e dim, shumicën e çative nga fillimi, nga ndërtimi fillestar i shkollave, shumë herë kemi pas defekte, jo vetëm në këtë shkollë. Por kam rekomandu shkollës që bëj pastrimin edhe zgjelçërosin me folikular deri sa zhvillon procedurat e prokurimit për rivitalizim të kulmit. Se që deni ka procedura, këtë planifikime, jemi i tash në kërfazë, nuk kemi kontraktum dikon që tani për tani me që me regullu qatin, por kam kërku që të pastrohet me preparate miku edhe të gjelçërosit me folikular nga shkolla. Ata fillimisht ka menu që e kanë pastru, për nuk e pas kanë pastru, kanë kërku me ndru, se kanë mos sushtë se përmirëson gjendjen. Pra, na e dim që gjatë sezonës të dimrit, pra në verë mytë që të paracitën edhe në për shtëpi, për shkak të lakshtis, Kopshti dhe disa shkolla tjera e kanë njek mikun me preparate antimyk që janë edhe pastaj e kanë gjelçëros. Këta kërkojnë me ndryshu kulmin. Për momentin kja nuk mundet me ndodhë, për arsye se ka procedurë, si që deni nuk mujna me thonë dikoj që ka ndrove kulmin, sepse do të fazat e përkurimit me kalu edhe që është tjera, por do të mundohemi të asanojmë situatën, edhe pse në këto rrethana për me ndryshu kulmin, pavarësisht dëshirës e madhe që i kena, por duhet me pranu që nuk ka procedurë të shpejt për me regullu këtë qështje, por vetëm duhet me insistu me largu mykun si qëtash që i kemi bërë në disa institucione edhe me gjelçërues me folikular që kemi dhe në kontrata për një qështje të tillë. Mirë, ju keni kompanije cila mund shkoj dhe të bëj këtë ngjyrosjen edhe pastimin? Po kemi të kontraktum furnizim me folikular, ato kemi mirë mbajt shkollës që mund me bëj ngjyrosjen, apo kemi dy punëtor që mirën me mirë mbajtjen e shkollave, për shembull defekteve tjera, për shembull si që është ngroja, apo sanitarit të ndryshme, që ne kemi si drejtori, kemi të punësum në të regull edhe ata kanë shku në disa institucione tjera arsimore, për shtërisë dhe njëherë që e kanë evitu këtë problem, që është paracit masë të zonës të dimrit, që është paracit që është janë mikut në disa klasë edhe në Kopshtë në veçanti, që tani për tani është regullu me është lërgu miku dhe është bërë zilëqerosja. Mirë, Kopshtë është në kuadrë të kësaj shkolla? Jo, po flasë për institucione tjera arsimore, shkolla tjera. Po, edhe është largu myku edhe është bërë vilqerosja. Këta ka ndosh me ndryshu kolmin, unë në këmë thonë që në këtë fazë nuk mojsk. A po më këta, nuk ka procedur, nuk mund është... Mi po me budget, keni budget për këtë qështja? Po, budgeti është ashtë jemi në fazën e... që në procedurave të prokurimi për mirë mbajtën e shkollave, ende nuk është mbyllë. Baza, po gjatë pushimit veror, do të bëhet sanimi dhe regullimi këtyre problemeve që janë shfaqura në për shkolla. Mi, po, do të ketë edhe për këtë ndrim të kësaj qatije, do të ketë tender, apo do të ketë edhe për... Po, do të ketë, dhe se se, edhe ju vetëm për këtë qatije, po dhe për disa qatije tjera, edhe, por unë, edhe njëherë, dhe me thonë, nuk isha largu për asaj që duhet më pastruar, më gjelçëros, dhe në sa të vjekja faza, nuk duhet me prit me ndryshu, shkolla ka mirë mbajt, kemi kontrat furnizimit me folikular dhe me preparate tjera, ato është i si cili duhet me mirë mbajt klasës dhe shpine dhe, është është të. Qartë me pa tjetër, në mirë mbajt e shumë e rëndësishme. Mirë, falenderoj shumë, dhe i doresh kërësive sonë që ju pata drejt për drejt, nuk përduat ju majmë gjatë për shkak të takimit, ta vazhdoni, falenderoj shumë. Pa tjetër, jemi
Jeni të mirësorë, gjithashtu. Ishte drejtoresha arsimit në komunën e Vitis, Fatbarda e Minin, në fakt disa tha institucionet që nash paraqitur myku pas sezonit të dimrit, duhet të ketë tash procedura tenderuese për ndërimin e çative, zgjasin kryesisht procedurat, mish, nëse nuk janë në negocim direkt, të paktën 3 muaj të zgjat një procedur, po e them të paktën, dhe gjitha kjo natyrisht është bën që të ketë vanesa edhe të ketë shumë çka tjetër për shkak të procedurave.